تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، gjithë lavdia i takon vetëm Allahut. Ata e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi, prej ti kërkojmë dim dhe prej ti kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga keqja e vetes son dhe nga veprat tona të këqija. Kë udhëzon Allahu, s'ka kush që e devion, dhe kë devion Allahu, s'ka kush që udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet të shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo met, ne nuk dimë asgjë pas asaj që na ke mësuar ti. Në të vërtetë ti je i gjithdituri, i urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturinë. Vazdojmë me leximin e librit El Edebul Mufrad të imamit të madh të islamit, imam Ebu Abdillah Muhammed ibn Ismail El Bukhari, i lindur në vitin 194 dhe i vdekur në vitin 256. Allahu e mëshiroft dhe e falt atë dhe të gjithë djetarët e islamit, se dhe në falt ne prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtaret, të gjallët dhe të vdekurit. Jemi në temën e parë ose në kapitullin e parë të këtij libri, ku flitet për hakun e prindërve dhe për obligimin e bamirësisë ndaj prindërve, dhe lexuam disa hadithe. Në hadithin e radhës ka thënë imami, Imam Bukhari rahimahullah, ka thënë haddathana Qabisa قال حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رامك زنجير نغا أبو هريرة ترانسمتوات سكاثون بن أمير صلى الله عليه وسلم لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. دثت نك mund t'ja shpërblej fëmia prindrit të ti me asgjë. Do më thënë, nuk ka mundësi që fëmia t'i dale borxhit prindit vetë me asgjë, përveç nëse e gjenë si rob, sklav, do më thënë, e blenë dhe e lironë. Do më thënë, vetëm në këtë rast, fëmia ka dalë prej borxhit ndaj prindit të ti. Ky është hadith sahih, pra nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që tregon për hakun e madh të prindit dhe për borxhin e madh që e ka fëmia ndaj prindrit vet. Pra secili njeri ndaj prindërve të vet. Nuk ka asnjë vepër në dunjë ose asnjë sjellje të mirë ose asnjë pagesë që me të cilën mund fëmia ose njeriu, mund të njeriu, domethënë, dale prej borxhit ndaj prindit të vet. Prej gjitha llojeve të bamirësisë, nuk ka mundësi që njeriu të dale prej borxhit që e ka ndaj prindit të vet. Dhe këtu është përmendur për, domethënë, prindin e gjininë maskullore, do thotë në gjuhën arabe, që nuk kupton babën. Domethënë, nuk mund të dale borxh babës vet. Dhe si pas haditheve tjera që i lexuam më herët, dhe më thonë që ndaj nanës, dhe më thonë edhe më shumë. Pra, ka edhe më shumë borxhe, edhe më shumë, ose më shumë obligim për mirësjellje ndaj nanës. Përveç në një rast, dhe më thonë me që prindrit janë ba shkak për ekzistimin tënd. Dhe Allahu subhanahu wa taala, të mirat e ti i ka lidhur me shkaqe. Edhe prandaj Allahu ka urdhëruar
që ti marim parasysh edhe shkaqet, edhe ti falenderojmë ata që janë bërë sebeb, që janë shkak për një të mirë që ne ka sjellë Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe për prindit në veçantë, ka thonë enis kur li wali walidejk, dhe më thonë më falendero mua dhe prindrit e tu. Dhe më thonë sepse prindit ishin shkak për këtë dhunti, dhuntia egzistimit, dhe më thonë. Pra, kjo është prej dhuntive më të mëdha. Pastaj nëse edhe kanë qenë prindit shkak që ti t'jesh musliman, dhe më thonë kjo është edhe dhunti ma e madhe se vetë dhuntia egzistimit. Dhe ky shkak i kësaj dhuntia është edhe, dhe më thonë që kërkon falenderim edhe më të madhë. Edhe nëse janë bërë shkak prindrit që ti të angazhohesh me mësimin e diturisë, kjo është mirësia dhe më e madhe, e kështu me radhë, dhe më thonë këto prej mirësive më të mëdha. Pastaj, mirësit tjera që i ka sjellë Allahu subhanahu wa ta'ala, që vinë përmes prindrëve, janë shumëta, në edhe në aspekte tjera, edhe shëndeti jytë, edhe mirëqenia jote, e kështu me radhë, dhe më thonë për shumë aspekte, Allahu t'i ka sjellë këto mirësi përmes prindërve. Prandaj, obligimi për falënderimin ndaj tyre, thamë Allahu ka urdhëruar për falënderim ndaj Allahut dhe falënderim ndaj prindërve. Edhe në përgjithësi ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e falënderon Allahun ai i cili nuk i falënderon njerëzit. Do të thonë njerëzit që janë bërë sebeb për një çështje, nëse nuk i falënderon, ky njerëz nuk e kryen edhe falënderimin ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe prindit me që pra prindi është shkak për jetën tënde, atëherë ka mundësi që të barazohet nëse i fal jetë prindit, do më thënë. Sigur në këtë rast, nëse ndodhë që gjenë prindin tëndë të sklavruar të dikush, do më thënë, sklavria është, me thënë, mangësi në jetën e njeriut, dhe e ble dhe ja fal lirin, atëherë, do më thënë, sigur mi pas fal jetë, kështu që me këtë ka mundësi që njeriu është barazu me borgjin që e ka ndaj prindit vetë. Sa i përket sklavris, është mirë të përmendim, dhe më thënë kjo është jashtë temës prindrëve, mirë po është mirë të shpjegojmë se sklavria në islam është e ligjshme. Do thëtë islami nuk e ka ndalu sklavrin, dhe duhet të dim se kjo është në regullat e shëriatit dhe gjendet në argumentet e ajeteve të Kuranit dhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo ka qenë në kohën e halifëve të drejtë dhe ka vazhduar pastaj të muslimantë. Do të thënë nuk është diçka që është e huaj ose duhet të mohohet e kështu me radhë. Edhe armiqtë e islamit patjetër se edhe këtë e përdorin për sulm kundër islamit. Dhe pa dyshim se islami është i pastër dhe i lartë. Dhe të vërtetë është se sklavria është e lejuar në islam. Mirë po, islami dhe muslimant e kanë dhënë shembullin më të mirë të sklavrisë, sa që në periudha kur ka ekzistu kjo, sepse tani nuk ekziston momentalisht, nuk ekziston të thotë, por në atë periudhë kur ka ekzistu, njerëzit, popujt e ndryshëm, kanë dëshiru më shumë të jenë sklever të muslimant se sa të jenë të lirë të vendet e tyre, të pushtetarët e tyre. Sepse aqë shumë ka porosi në tekstet e Kuranit dhe Sunetit për bamirësin ndaj sklavit, për kujdes ndaj sklavit, dhe ai njeri që ka në familjen e ti një sklav, të thot, e ka bler ose të më thënë e ka fitu, si që janë regullat, të thot, nuk jemi në temat e fikhut, ndoshta na bie në mësimet e fikhut që të flasim për këta, me lena Allahut, por këtu vetëm të përmendim për aspektin e moralit, do më thënë edhe etikës në sjellje, ndaj sklavit edhe ndaj secilit. Aqë shumë ka në islam që nuk ka ekzistu më përpara, asë njëherë, një etikë e tirë, edhe nuk ka ekzistu më vonë, deri sot. Në sjellje, ma dje thash, edhe deri sot, deri ditën e sotit, edhe në sjellje me disa kategorit, themit njerëzve të lirë, që nuk janë sklever, nuk mund të barazohen rregullat bashkohore që i thonë me mirësinë e islamit në sjellje ndaj sklavit. Prandaj do thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar që
skllavit ushqen, ta ushqesh skllavin me atë që ushqen fëmijët. Do të thonë njësoj si fëmijët e tu si skllavin. Edhe që mos të ngarkosh me punë të rënda, ka thonë edhe në qofë se është pa tjetër, se dë njëherë duhet edhe me krydo një punë të rëndë, atëherë edhe ai pronari dhe mek, duhet me, marë, me punu bashkë me sklavin, për në të punë që janë më të rënda. Edhe ka urdhru dhe thotë që sklavi të ushqehet me atë që ushqehen fëmijët, edhe të vishet njësoj si që vishen fëmijët, dhe të banoj, dhe më thënë, në vendbanim të njajtë si vendbanimi i fëmijëve të pronarit, ose si vetvetja. Dhe më thënë, ku banon vetë, ose si që banon vetë, të banoj edhe sklavi, edhe të ushqehet si që ushqehet vetë, dhe të ta vesh sklavin si që vesh vetë. Pastaj, në, ka nxitje të shumët, edhe preferimet shumëta, dhe më thënë në tekstet e Kuranit dhe Sunetit, për virimin e robërve ose sklevrëve, jirhamuk Allah. Ka, dhe thëtë, nëzitje të shumëta dhe kjo është prej veprave më të mira. Dhe më thënë, lirimi ose dhurimi i liris për një sklav, dhe më thënë, është prej veprave më të mira. Pra nuk ka nëzit në robërim. Nuk, sepse kur përmendet sklavria edhe robëria, njerëzve u shkon mendja dhe u përfytyrohet ajo që kanë vepru evropiantë në kohën e kolonializimit edhe sklavrimit të popujve me të pa drejtë. Në thënë ku është shpërnda të thotë tregtia e sklevërve edhe kanë shku, kanë luftu në vende me të vetëmin qëllim, vetëm për të marë sklevër, si mal i tregtisë. Në thënë kanë marë sklevër nga Afrika, edhe i kanë ngarku, dhe më thënë si mal, tregtije, i kanë që, dhe më thënë, në vendet e tyre, në Evropë ose në Amerikë, për të shitur, për të punu, dhe më thënë, me kushte, dhe më thënë, ato janë në përfytyrimin ose imaginatën e së cilit njeri, prandaj, kur përmendet fjala sklav, njeri u të shkon mendja të kjo. Dhe të islami nuk ka të baje aspak me këtë lloj të sklavërisë, përkundrazi, do të thonë ose siç thon disa dietar, kuptohet se Islami e ka gjetë sklavrin, ka ekzistuar. Edhe rregullat që i ka sjell Islami nuk kanë ekzistuar asnjëherë më përpara dhe nuk kanë ekzistuar edhe më pas. Edhe nxitja për lirim, gjithashtu që tjetë, po ashtu edhe graduale, se nëse kishte ndodhur që një moment të ndalohet sklavria, atëherë do të kishte qenë keq edhe për shumë sklever që janë rritë në atë formë ose kanë jetu në atë formë. Sa që ka raste, dhe thot ku sklavi më shumë ka preferu që të vazhdoje si sklav, edhe ka lut pronarin e vetë që mos e liroje, të vazhdoje dhe më thënë në kujdesin e ti. Edhe, prandaj me thonë me një fjalë, si që kanë thonë disa prej shujuhve, sklavria në atë kohë ka qenë më ngjashme me atë që quhet sot birësim, ose adoptim i fëmijës. Dhe më thënë, si që është sot e ligjshme, që njeri u të amare një njeri të huj, dhe më thënë që nuk e ka asgja, e merë edhe deklaron me dokumenta si fëmijën e vetë, edhe si që janë këto regullat bashkohore për këtë qështje, dhe të njëjtat kanë vlerë edhe për sklevrit në kohën e, kur ka ekzistu sklavria, dhe më thënë mesin e muslimanve. Edhe, prandaj, sklevrit kanë pa mirësi të jetojnë në familje muslimane, që janë shumë herë më të mëdha edhe më të parapëlqyera të kata, sësa të jenë të lirë në një vend tjetër. Mirë po me gjithat, thamë islami kanë zitë për qëlirim të robërve, dhe në mëkatet shumëta, do thotë, ose gabimet shumëta që ndodhin në praktikën e muslimanit, për shumë prej tyre, përveç pendimit, dhe të Allahu e ka caktu si shpagim lirimin e sklavit, lirimin e një robi. Edhe, të më thënë, kështu që lirimi i robërve është bërë edhe në mënyrë vullnetare, me nxitjet shumët, me përmendjen e shpërblimeve të mëdha, që njerëzit lirojnë robër ose sklever, edhe është bërë në mënyrë obligative, në qofë se i ndodhë dikujt,
Për shembull, është betu gabimisht për diçka që ka mendu se është e vërtet, pas taj ka dalë që është e pa vërtet. Pra për një fjallë që e ka thonë, atëherë i bëhet obligim të liroje një sklav. Ose ka bërë dhe një gabim tjetër. Dëmë thënë prej, shumë prej këtyre regulave të fikut, përmendet lirimi i robërve ose lirimi i sklevërve, si obligim. Edhe si preferencë, dëmë thënë nxitjen për shpërblimet shumëta, ka shumë, prandaj do thëtë liria është përhapur në mesin e sklevërve për shkak të islamit gjithashtu. Dhe për ta vërtetuar realisht, historikisht, mirësin e sklavris në islam, do më thënë është argument vetë ata prej djetarve më të mdhenj, sidomos të kohës tabiinve, të kohës do më thënë që me njëherë gjenerata e dytë e islamit, shumë prej djetarve imamve kryesor të umetit, janë prej sklevrëve që janë liru. Të më thënë njerës që janë rritë, për shemull sklavi Abdullah ibn Amerit, sklavi Abdullah ibn Abbasit, edhe të tjerë, të më thënë prej djetarve tabiinve, prej transmituesve më të mëdhenjë të hadithit, ma dhja dhe prej djetarve gjuhës arabe, të më thënë që kanë qenë jo arab, pra tregon dashurinë e vërtetë, edhe se ata e kanë pa mirësinë e vërtet në këtë fej madhështore, ma dje edhe në atë që quhet sklavri, në mesin e kësaj këti sistemi ligjor, si që thuhet, ose sistemi të shoqëror, pra e kanë pëlqy më shumë se sa çka do qoftë tjetër në ndonjë tjetër shoqëri. Edhe dihet që Ebu Bekri radiallahu anhu është prej sahabeve më të shquar për çlirimin e sklevrëve në kohën e Mekës. Edhe për këto shka që ka fitu, do më thënë, atë që ka fitu prej pozitës madhështore dhe vlerave të shumëta. Do më thënë, kjo është në lidhje me këtë që përmendet, do më thënë, për robërin ose sklavrin. Dhe ka përmendur këtu për nga meri sallallahu aleyhi wa sallem, që si që thash më herët, do më thënë, gjendja, sido që të jetë, do më thënë, prapë se prapë njeriu kur e ka statusin e sklavit, do thëtë, është, si me thënë, një shkallë më të ullët të përjetimit jetës, me thënë, sepse është i poseduar, do më thënë, nga dikush. Nuk është, pra nuk e shion jetën në tërsi. Dhe prandaj lirimi i sklavit është si falja jetës. Edhe për këtë shkak e ka përmendur këtu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që e vetmja mënyrë për të dalë prej borxhit ndaj prindit është nëse e gjen dikun të robruar, të sklavruar ose si pron e dikujt, edhe e blen, pastaj e liron. Atëherë, domethënë në këtë mënyrë i ka dalë prej borxhit prindit. Në këtë hadith, prej dobive që i shohim nga ky hadith, është në një se sado që mundohet njeriu për bamirësi ndaj prindit vet, ndaj babës vet, të më thënë nuk ka mundësi që ta shpaguaj mirësinë e ti me asgjë. Pastaj në këtë hadith tregohet se familjart ose të afërmit, në qofë se ndodhë që i blenë njëri ju, pra nëse ndodhë që i afërmi ti është robru dikun, nëse e blenë, atëherë lirohet me njëherë sa e blenë. Dhe thotë, kjo është prej, nuk është e lejuar në islam që njëri ju ta ketë në pronë, dhe më thonë, ta zëmë vlajnë e vetë, ose prindin e vetë, ose diska të tilë, ose dikën prej të afërmëve. Dhe thotë, me blerjen, e robit që është prej të afërmëve të tij lirohet me njëherë. Gjithashtu, prej këtij hadithi do thotë fitojmë nxitjen e islamit për lirimin e robërve. Edhe është treguar se liria është e barabartë me jetën. Domethënë, lirimi i robit. Gjithashtu është edhe te vrasja, nëse ndodh dikush që ka vrarë gabimisht, ka vrarë dikën gabimisht, jo me qëllim. Atëherë, shpagimi për mëkatin e ti, përvec se duhet t'i paguj
familjes së ati dvrarit, t'ja paguaj gjakun, edhe t'i kompenzoj, dhe më thënë, për atë humbje. Gjithashtu për pendimin mes ti dhe Allahut, është lirimi i një robi, do thëtë që të zamensoj këtë dëm që e ka bërë. Kjo të vrasja e me gabim, do thëmë, ku se ka pas qëllim vrasjen e ati personi. Pastaj transmitohet në hadithi tjetër, thot Imam Bukhari, haddathana Adam, qal haddathana Shu'ba, qal haddathana Sa'id ibn Abi Burda, qal sami'tu Abi yuhaddith annahu shahida ibn Umar. Do të thon këtu transmetohet nga ibn Abi Burda, do thot Sa'id ibn Abi Burda transmeton nga babai i tij Abu Burda, i cili është djali i Abu Musa al-Ash'ariut radiyallahu anhu. Ky Abu Burda thot që ka qenë prezent me Abdullah ibn Omerin radiyallahu anhuma. Thot një pra në Hajj, në edhe gjatë tawafit, thot një njeri nga Jemeni, wa rajulun yamaniyun yatufu bil bayt, thot një njeri nga Jemeni bënte tawaf rreth Kabes, hamala ummuhu wara dhahrihi, dhe mbi shpinë e ka pas nënën e tij. Edhe gjatë tawafit me nënën mbi shpinë që e ka bartur, ka thënë inni laha ba'iruha al-mudhallal in udhirat rikabuha lam udhar. Do thotë un jam deveja e saj e nënshtruar. Nëse trembet deveja, un nuk trembem. Do thotë kjo është një fjalë që e ka thënë pra ky njeri nga Jemeni, edhe pse e ka bartur nënën e tij, që nëse trembet është për qëllim, domethënë nëse lodhe, çdo gjë që ka të bëjë me trembjen ose largimin, si më thanë e deves, lodhja kështu me radhë, do thotë është shprehur se unë e barti nënën time, jam si deve për të, edhe nuk bezdisem edhe nuk lodhem në shërbimin e saj. Pastaj ka thënë Ibn Umar, e turani gjëzejtuha, ka thënë Ibn Umar, a mendon se e kam krys, do të thëtë e kam shpagu borgjin dhe saj, a e kam la borgjin dhe saj, ka thënë la, wala bizafratin wahida, ka thënë nuk e ke shpagu as një ofsan të nanës, ose as një frimmarje. Dhe pastaj gjatë ka bë tawaf Abdullah ibn Omeri, dhe më në fund ka fal dy rekate tawafit, pastaj ka thon Ibn Abi Musa, o i biri Abu Musa, të thot ky që përmendëm Abu Burda, që ka pas emrin El Harith Ibn Abi Musa El Ashari, i ka thon o i biri Abu Musas, inna kulla rakatejn tukaffirani ma amamahuma, çdo herë kur fal dy rekate, ato janë shlyerse të mëkateve që janë bërë para tyre. Dhe më thënë, gjdo dy reqate, i shlyen mëkatet që janë bërë para tyre. Pra në këtë hadith, ky njeri që e ka bartë nënën e ti gjatë tawafit edhe gjatë gjithë haxhit përmendet, ka mendu, dhe më thënë, se me këtë vepër e shpaguan, edhe madje ka thënë, në tjetër transmitim përmendet që i ka thënë Abdullah ibn Omerit, a mendon se, po, e ka thonë në formë të pozis, e ka thonë këtë që e thamë më herët, inni laha ba'iru hel mudhellel, in udhirat rikabu halem udhar, hameltuha ekthara mimma hamelet, fa heltura gjazejtuha jebën e Umar. Dhe më thonë, ka thonë unë e kam bartur më shumë se ajo që më ka bartë, në thotë a mendon se e kam shpërbli o Ibn Umar. Dhe me kë, kuptohet se nëna të ka bart 9 muaj. Mirë po, tani me bart nënën mbi shpinë, është peshë më e rëndë se sa ajo që ka bart nëna kur ke qenë barkun e saj. Do thotë e ka krahasu bartjen me bartje dhe peshën me peshë. Kjo është peshë më e madhe. Edhe ndoshta Allahu alem edhe periudha që e ka bartur, ndoshta ka qenë edhe më e madhe. Ka thonë i dola prej borxhit. Ka thonë Ibn Omeri, la, wala bizafratin wahida, dhe më thonë asë një frymëmarje. Dhe më thonë kuptohet se gruaja kur është shtatzan,
edhe frymarrjet e saj janë vështira. Do të thonë edhe brinjt e gjoksit i pengojnë dhe do të thonë nuk mund mbushet me frymë kështu me radhë. Dhe ndonjëherë për të marrë frymë, do të thonë tërheq më shumë. Edhe kësaj tërheqje ose thithje të frymës të rënd i thuhet arabisht zafir. Do të thonë është përmendur në ajet për banorët e xhehenemit, lehum fiha zafirun wa shahiq. Do të thonë ata kanë zafir dhe shahiq. Zafir e shpjegum do thotë tërheqja e frymës me zan. Do të thonë kur merr shumë që dëgjohet zani, kurse shahiq është nxjerrja e frymës me gjithashtu e rënd, do të thonë me zan. Pra kjo për shpjegimin gjuhësor, zafir, do të thonë ky është kuptimi, kurse zafra, do të thonë një frymëmarrje, vetëm një herë kur e ka tërheq frymën, do të thonë me vështirësi, nuk e mund ti dalësh borxhit nanës, që do të thonë se borxhi ndaj prindërve është shumë i madh, edhe nuk ka mundësi me ndonjë vepër që njeriu ta kryej obligimin. Prandaj është përmendur shumë nga dietarët se nuk mbaron obligimin ndaj prindërve, nuk mbaron edhe me vdekjen e tyre. Edhe nëse vdesin prindrit, do thotë nuk ka mbaru obligimin ndaj tyre. Ne vazhdon që ta përmbushësh obligimin ndaj tyre duke u lutur për ta, duke i bërë mirë të afërmëve të tyre, për shembull vëllezërve, motrave të prindërve ose ata që i kanë pas të dashur prej shoqërisë kështu me radhë. Edhe lutja e vazhdueshme për ta, edhe kjo vazhdon gjithë jetën. Domethënë obligimi ndaj prindërve nuk ndërpritet me vdekjen e tyre, por ndërpritet me vdekjen tënde. Domethënë deri në vdekje vazhdon njeriu që të jetë i mirë dhe me sjellje të mirë ndaj prindërve. Dhe kjo është në kuptimin e hadithit saddidu wa qaribu. Domethënë nuk ka mundësi njeriu që ta mbaroj obligimin. Mirë po, na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që vazhdimisht të bëjmë atë që është më afërt të së saktës. Më shumë, do të thonë, saddidu wa qaribu, pra mundohuni ta qilloni sakt, ose sa më afër. Do të thonë, sa më shumë, njeriu të mundohet gjatë jetës së tij, jo se do njëherë do të mbaroj, dhe me këtë detyrë, por sa më shumë që ka mundësi të mundohet. Pastaj në vazhdim të këtij hadithi, pra ai që e ka transmetuar, i ka transmitu gjitha çështjet që i ka përfitu nga Abdullah ibn Omer. Thot pas mbarimit të tawafit, ka falë dy rekate dhe ka thënë, o ibn Abi Musa, çdo dy rekate i falin mëkatet e mëhershme. Thot veprat e mira janë shkak për shlyerjen e veprave të këqija. Ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, innal hasanati yudhibna as-sayyi'at. Pra veprat e mira i largojnë të këqijat. Edhe do thotë në dy aspekte. Veprat e mira i largojnë të këqijat. Në aspektin ato të këqija që i ka bërë njeriu, me bërjen e veprave të mira, shlyhet mëkati i paraprak. Se ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, "Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasana tamhuha." Do të thonë, mas një të keqe që e bën, bëj një të mirë, që kjo e mira ta shlyej atë të keqen. Dhe gjithashtu, në aspektin tjetër, që veprat e mira pengojnë përbërje të veprave të këqija. Sa më shumë njeriu që i shton veprat e mira, aq më shumë i largon të këqijat. Pasi angazhimi i njeriu duhet të jetë me diçka. Nëse nuk angazhohet me të mira, do të angazhohet me të këqija. Dhe nëse bën sa më shumë të mira, do thotë mundohet të shtojë veprat e mira, faljen e namazit, leximin e Kuranit, përmendjen e Allahut, atëherë ngushton hapësirën për të bërë gabime dhe vepra të këqija. Por në qoftë se largohet prej këtyre, edhe fillon të zgjerohet edhe në punë që janë halal, edhe në fjalë kështu me radh, atëherë patjetër se bie edhe në gabime. Domethënë veprat e mira i largojnë këto dy aspekte, veprat e këqija, edhe namazi sidomos është prej veprave më të mira, ose vepra më e mirë e dukshme, prej veprave do thotë veprore, të gjymtyrve, më e mira është namazi. Edhe ajo shlyen mëkatet shumëta. Përderisa njeriu largohet prej mëkateve të mëdha, do thotë namazi i
syen ato mëkate që janë të vogla, që bëhen me styrë. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, as-salawatul khams, do të thonë pesë namazet, pra secili namaz mes veti, edhe nga xumaja në xuma, edhe nga Ramazani në Ramazan, syen mëkate që janë me styrë, përderisa njeriu largohet prej mëkateve të mëdha. Nëse është ruajtur prej mëkateve të mëdha, ato gabimet e vogla që i bën, do thotë me kryerjet namazeve, ose me ndonjë punë edhe më të madhe, ose me namazin e xumas, ose Ramazani e kështu me radhë, umra, haxhi, gjitha ato janë edhe bamirësia ndaj prindërve. Është prej shlyerësve më të fuqishëm të mëkateve. Sjellja mirë me prindrit dhe bamirësia me prindrit është shlyerësi më i mirë i mëkateve. E lutim Allahun të na falë të gjitha mëkatet. Në këtë hadith, çka përfitojmë për këtë hadithi? Një, se lejohet tawafi hipur në mjet udhëtimi, domethënë, pa marr parasysh, lejohet të bëhet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë tawafin hipur në deve, që ta shohin njerëzit. Edhe mirë po pas kësaj është bërë pamundshme që të kryhet tawafi hipur në mjet udhëtimi, demek, e dini si është çështja ose gjendja në xhamin Mesjid el Haram, Allahu e ruaj dhe jashtoft krenarin dhe bukurin. Ka thonë Imam Ahmedi rahimahullah, se cilin hadith do të thotë që e kam mësu, e kam zbatu, përveç një hadithi, do të thotë me bota waf, hipur në deve. Më thonë veç atë që është transmetu nga pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, ka thonë atë nuk ka mund të praktikoj, ta zbatoj, sepse dihet, do të thonë, si është bërë gjendja aty dhe nuk ka mundësi që të hyjë njeriu me kafsh ose me ndonjë mjet udhëtimi. Por për t'u leju, do të thotë lejohet, edhe qoftë edhe nëse fëmia e bart prindin ose në shpinë ose me karrocë për shembull, do thotë ajo është e lejuar. Në këtë hadith sqarohet pozita madhështore e nanës dhe borxhi i madh që e ka njeriu ndaj nanës së tij. Pastu tregohet fuqia e bamirësisë së njeriu ndaj nanës, ndaj këtij njeriu, domethënë ky njeri çfarë bamirësie ka bën ndaj nanës së tij, nuk e ka lënë as me prek me këmbë tokë, domethënë. Pastaj thot gjithashtu në këtë hadith shihet kujdesi i tabiinëve për t'i pyetur dietart e umetit, që kanë qenë prej sahabeve. Do të thonë për shumë çështje, edhe nëse i kanë bërë për shumë veprat e mira ose si thamë më herët kanë pas një kuptim, do të thotë kanë pas në një kuptim, në një ide, i kanë pyet njerëz të dijes. Edhe kjo është prej rrugës së selefëve. Nuk është prej rrugës së selefëve, më thon, unë e kam qartë këtë çështje, s'kam nevojë ta pyes askën. Ose i kam librat e Imam Ahmedit ose Ibn Taymijes. Këto janë fjalët e bidaxhive të mëhershëm. Nuk është diçka e re. Do të thënë kanë thënë bidaxhit, kanë thënë s'kemi nevojë për dietart. Këta nuk e kuptojnë aktualitetin, ne i kemi librat e dietarëve të mëhershëm. Do thënë ky ka qenë justifikimi për të largu prej dietarëve gjithmonë. Demek se kjo është çështje shumë e qartë, si e pyet ti dietarin për një çështje të qartë, as turpë kështu me radhë. Ndoshta ajo duket ty e qartë, edhe ndoshta ajo qartësia jote është devijim, është në kundërtën e të qartës, edhe të vërtetës. Pra, tabiind kanë, edhe ata kanë qenë më të mençur se ne, edhe më shumë kuptim se ne kanë pasur, mirë po, prapë se prapi kanë pyet ata që kanë qenë edhe më ditur, edhe më të mençur, që kanë qenë dietartë. Pastaj, prej këti hadithi përfitohet se lejohet të bisedohet gjatë tawafit. Pra tawafi është si namazi, përveç se lejohet në të biseda. Edhe gjithashtu në këtë hadith vërtetohet ligjshmëria ose suneti i faljes së dy rekateve pas kryerjes së tawafit. Dhe në këtë hadith tregohet se namazi i shlyen mëkatet, edhe në përgjithësi veprat e mira, do të thënë i shlyen mëkatet. Pastaj në hadithin e radhës thot حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال
قال رسول الله عن عبد الله بن عمرو مثلا ترانسمتون قال عبد الله بن عمر ابن العاص رضي الله عنهما يتلثت جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة prior the نيريت في عمري صلى الله عليه وسلم تتي يا بيسن بر هجرت فراتي باي بيعة في عمري صلى الله عليه وسلم تدت سبنقولة تكاي ذا دت لفتوي باسك متى ذا ثوت وترك بويه يبكيان كرسة إيكالان دمثن نسبي برينتاتي دوكاتشار هذا يكا ثان في عمري صلى الله عليه وسلم ارجع إليهما وأضحكهما كما أبكيتهما فراكثو تكتا ذا باي تشيشن سيشيك بار تشاين كت حديث ترانسمتون عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما ذا بسويتي برمند ماهرت حديث ماهر سمشي ترانسمتو بريتي pra tregon se njëri ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ja ka dashur që të besatohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të luftoj bashkë me ta edhe të bëj hijret me ta mirëpo prej butësisë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kujdesit që e ka pas për umetin e tij për secilin individ prej umetit mashkull ose femër edhe ka qenë i kujdesëm sidomos ndaj më të dobtëve, plegjve e kështu me radhë. Për këtë shkak e ka pyet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam si është transmetim tjetër, si i le prindrit, edhe ai ka thënë i las duke qar. Edhe i ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kthehu tek ata, edhe bëj të qeshin, siç e ke bërë të qajin. Do thotë me që prindrit vazhdimisht kujdesen për fëmijën e vet. Do të thënë prindit asnjëherë nuk i hiqet ajo frika ose shqetësimi për fëmijën. Edhe nëse rritet edhe martohet edhe bëhet i fuqishëm edhe pastaj edhe nëse plaket edhe nëse ai fëmia bën fëmijë të tjerë edhe nipër, do të thënë prapë së prapë prindit nuk i largohet shqetësimi dhe kujdesi për fëmijën e vet. Edhe për këtë shkak, vazhdimisht trembet edhe nëse është larg dhe më thënë shqetsohet, me ndonë se mos i ka ndodhë diçka, nëse vonohet pak, ose dhe më thënë, nuk i përmbahet momentit që njohin prindja dhe fëmija ku kontaktojnë, dhe më thënë, në kitë kohë, nëse di është e pritshme në kitë orë që fëmija të paraqitet në telefon, dhe më thënë, me njerë, prindi fillon të shqetsohet. Edhe kjo është natyrë që e ka kriju Allah subhanahu wa taala të njerëzit, ma dhe edhe të kafshët. Dhe më thënë edhe kafshët janë që kanë këtë mëshirë dhe kujdes për fëmijët e tyre. Aleikum selam. Edhe, dhe thëtë, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, që Allahu e ka ndarë mëshirën e ti në 100 pjesë. Edhe, 99, dhe më thënë, një mëshirë e ka zbritur në tokë, kurse 99 i ka mbajtur për ti mëshiru robrit të ti besimtar në ditën e gjykimit. Dhe me këtë një mëshirë që ka zbrit në tokë, ju mëshiroheni me zveti, ma dje ka thonë edhe kafsha, kujdeset ku e lëshon këmbën, mos e shkel atë dvoglin e vicin e vetë, dhe më thonë. Lopën nëse e shikon, se si kujdeset, dhe më thonë, kuptohet lopa është prej kafshve të pakujdeshme, edhe që hecin, dhe më thonë, shkelin me peshën e tyre e kështu me radhë, mirë po, si kujdeset për vicin e vetë, edhe si është e butë dhe e mëshirëshme për ta, të thotë, gjithë kjo mëshirë që shihet në tokë, është prej një të një qintës, prej mëshirës së Allahut subhanahu wa ta'ala. Kurse njeriu, të thotë, dalon edhe më shumë prej kafshëve, kuptohet, duhet daloj, sepse njeriu të Allahu i ka dhënë edhe logjikë, edhe ndjenja të tjera, edhe e ka kriju në formën më të bukur, edhe ka thonë Allahu, vele qëtë kërramna bëni Adem, pra i kemi nderuar bitë Ademit, edhe ka thonë, le qëtë khalëqnë lë insane fi ahseni të kuim, në thë njeri në kemi krijuar në mënyrë, në formën më të bukur, njeri në kemi krijuar në formën më të bukur, njeri në është më nderuari. Mirë për pastaj, ka thonë Allahu se ka dy lojet njerëzve, si ka thënë
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. دمثان e kemi udhëzu njeriun edhe pastaj prej tyre ka falendërues ose mohues që i përbuzin të mirat e Allahut. Më dhënë ka që janë falendërues dhe praktikojnë mëshirën. Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Do të thonë të mëshirshmit i mëshiron i gjithë mëshirshmi subhanahu wa taala kështu më radh. Do thotë prandaj prindi e ka këtë mëshirë dhe këtë kujdes për fëmijën e vet, edhe është i dhëmshëm, edhe shqetësohet patjetër. Edhe nëse i largohet fëmia, ka mundësi prindi edhe kur është i ri, edhe kur është kur plaket, domethënë qan për fëmijën e vet. Edhe prandaj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kemi përmendur më herët se është prej punëve më të këqija nëse njeriu e bën, domethënë prej sjelljes së keqe të tij, shkakton që prindet e tij të qajnë. Domethënë ajo është prej mëkateve më të mëdha. Dhe në këtë rast, pra pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka dhënë përparësi kujdesit për këta prind, domethënë që kanë qenë të dobët dhe nevojtar për fëmijën e vet, më shumë se sa çështjes xhihadit dhe hijretit, edhe i ka thënë ktheu, domethënë korrigjoje veprën. Dhe të si shtam më herët, Allahu ka thënë, inë lë hasenati ju dhibë në sejjiat. Pra veprat e mira, i shlyen veprat e këqia. Edhe ka thënë, pas gjithë do të keqe, bëjë një të mirë, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, wa atbi as-sayyi'ata al-hasana. Do të thënë, ndiqe të keqen me një të mirë, që kjo e mira ta shlyej atë të keqen. Edhe në këtë rast, i ka thënë, ktheu te prindrit, edhe kënaqi ata, plotsoja atë që e duan ata, që shkaktohet kjo qarja e tyre dhe mërzia e tyre, të shkaktohet në lumturi dhe gëzim dhe qeshje. Hijreti është në kuptimin gjuhësor, dhe më thënë shpërngulje, nga një vend në një vend tjetër. Dhe më thënë gjuhësore të fjales hijret, dhe thëtë gjithdo shpërngulje, nga një vend në një vend tjetër. Në fillim, Hijreti në fillim të islamit ka qenë shpërngulja nga një vend i kufrit në një vend tjetër të kufrit, që është më i lehtë për zbatimin e islamit. Pasi në Mekë kanë qenë të shtypur muslimant dhe u është penguar atyre të liria e fejës, të më thonë, liria shprehjes besimit, si që pengohet sot edhe në shtetet e Evropës dhe shtetet përëndimit, të më thonë, u ndalohet muslimantve liria e besimit. Edhe pse pretendojnë ata vazhdimisht, do të thonë nuk e ndajnë prej gojës çështjen e lirisë kështu me radh, mirë po atyre u pengohet. E njëjta ka qenë në kohën e xahilietit. Do të thonë sot ato që quhen çështje, do të thonë moderne ose zhvillim ose përparim, janë ripërtrirje e punëve të xahilietit. Nuk ka dallim, do të thonë në shumicën e gjërave të tyre, të cilat i quajnë përparim dhe modernizim. Do të thonë është përsëritje e xahilietit. Pra në kohën e xahilietit, mushrikët, paganët i kanë penguar muslimanët që ta avurojnë Allahun një dhe ta shprehin tauhidin. Edhe për këtë shkak, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem i ka urdhëruar sahabët që të bëjnë hijret, edhe të shkojnë në një vend ku mund ta zbatojnë fenë e tyre, te një mbret që ka qenë i drejtë, Nezashi u rahimehullah, i cili e ka pranu islamin, dhe më thënë, ka thonë për nga meri sallallahu alejhi ve sellem, se te ka imbret, nuk i bëhet padrejtësi as kujt. Dhe më thënë, qëfë se shkon në pushtetin ati imbreti, nuk i bëhet padrejtësi as kujt. Pastaj ma vonë, kur është shpërngul për nga meri sallallahu alejhi ve sellem në Medine, dhe aty është formu shteti muslimanve, edhe është siguru do thotë çështja dhe janë rregullu punët e muslimanëve. Atëherë është bërë obligim hijreti nga vendi i kufrit në vendin e islamit. Edhe ka qenë edhe Mekja në atë kohë ka qenë prej vendeve të kufrit. Edhe i ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala që të shpërngulen nga Mekja. Kurse Mekja është vendi më i vlefshëm në fytyrën e tokës. Edhe vendi më i bekuar. Edhe atë vend, dhe më thënë Allahu e ka bërë të bekuar dhe të shenjtë dhe të paprekshëm, e ka bërë haram, dhe më thënë ditën kër i ka kriju qiejt dhe tokën,
qëtë herë dhe vazhdojnë kjo deri në ditën e gjykimit. Mirë po i ka urdhru besimtarë që të spëngulen nga e vend, sepse e kanë sundu mos besimtarët dhe kanë pengu zbatimin e fesë Allahut subhanahu wa ta'ala. Do të thotë njeriu nuk është i lidhur me tokë dhe nuk e adhuron tokën, as gurin, as drurin, as shtëpin ose xhamin e kështu me radhë, nuk i adhuron ato, por e adhuron vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe kudo që të kërkohet të shkojë njeriu për ta adhuru Allahun, është i obliguar të shkojë atje. Edhe jo të kapet me diçka tjetër, të cilës do të thonë të japë rëndësi më shumë se sa adhurimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe prandaj ata që kanë mbetur në Mekë, nuk janë shpërngulur, nuk kanë bërë hijret në Medinë, i ka qortu Allahu subhanahu wa ta'ala, do të thonë që kanë qenë musliman, edhe nuk janë shpërngulur, i ka qortu Allahu, edhe nuk ja ka pranu justifikimin për vendin. Do të thonë, ka thënë Allahu innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, qalu fima kuntum, pra ata të cilëve u amarin shpirtin malaikat, duke qenë ata në gjendje që i bëjnë padrejtësive të vetës, do të thonë i kanë bërë padrejtësive të vetës se nuk e kanë plotësu obligimin e hijretit. Edhe u thonë si ishte puna juaj ose ku keni qenë, thonë qalu kunna mustad'afina fil ard. Edhe ata thonë ishim të shtypur në tokë, do të thonë ishim të dobët, nuk kemi mund ta falim namazin e xhumos në xhami se ai pronari i punës nuk na ka leju ose ndonjëherë namazin e kanë vanu, do të thonë për shkak të punës e kështu me radhë. Pra thonë ne ishim të dobët, edhe ishim të shtypur. Thot qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Pra melaket u thonë, a nuk ishte toka Allahut e gjerë që të shpërnguleni në ta, të më thënë bëni hijret, fa ula i ke me uahum gjehennem, wasa et mesira, të më thënë vendi i tyre është gjehennemi, këta musliman, të më thënë, edhe është përfundimi keqa i, por prej këtyre përjashtohen, ka thënë illa lë mustadafina minë rrijali wa nisa, wa lë wildani, la jestëtiu në hilaten, wa la jehtedu në sebila, përveç të dobtëve prej burrave ose gratë dhe fëmijët, do të thonë burra që janë të dobët, për shembull kanë ndonjë si thon invaliditet që nuk mund të ecin ose nuk mund të largohen, për shembull la yastati'un hila, do të thonë nuk kanë fuqi që të dalin prej vendit të tyre, wala yahtaduna sabila ose nuk e din rrugën, edhe në atë kohë do të thonë për të shkuar nga Mekja në Medinë është dashtë më pas përvojë dhe njohuri dhe udhëheqës, pasuri e kështu me radhë, do të thënë me kaluat rrugë. Pra, ka pas njerëz që nuk e kanë ditë rrugën si të shkojnë në Medinë nga Mekë. Do të thënë ata janë të justifikuar. Këta, do të thënë gratë dhe fëmijët që nuk kanë mundësi të udhtojnë dhe nuk e din rrugën, ose prej burrave ata që janë të dobët, do të thënë që s'kanë mundësi gjithashtu që mund të krahasohen me gratë dhe fëmijët. Fa ulaika asallahu an ya'fu anhum, thumma fanatira Allahu wa fal wa kana Allahu afuwan ghafura, dhe Allahu është falës i madh. Domethën afu dhe ghafur që janë dy emra që tregojnë faljen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Domethën kjo është çështja e hijretit, pra kur njeriu i pengohet diçka prej fesë së tij, e ka obligim të largohet nga vendi, edhe nëse është vendi ku ka lind, edhe ku kanë jetu baballart dhe gjyshrit dhe stërgjyshit e ti, dhe më thënë kalin në atë vend, mirë për në atë vend nuk mund të adhuroj Allahun, e ka obligim që të largohet prej ati vendi. Pra nuk flasim për vende ku kanë shku njerëzit për, më thojnë za, për një jetë më të lumtur. Nuk është jetë e lumtur, jeta në mëkate, edhe jeta në largim prej adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe në që përse është prej vendit të ti, do më thënë vendit të babalarve dhe gjysërve, stërgjysërve të ti, dhe aty ka lindur, edhe aty ka familje, do më thënë kjo ka qenë gjendja e sahabeve, pra kanë jetu në Mekë, në vendin më të vlefshëm, edhe më të pastër të botës, edhe aty kanë jetu me generata, mirë po janë largu prej ati vendi për zbatimin e fesë Allahut subhanahu wa ta'ala. Por kësaj, para kësaj, dhe më thënë i ka dhënë për parësi për nga meri sallallahu alaihi wasallam, bamirësisë ndaj prindërve.
Thënë, kjo është që ta kuptojmë këtu, bëhet fjalë për hijretin, me gjitha ta, për që më prind, nuk kanë mundësi të bëjnë hijret, nuk mundet, më thënë të levizin, jo se nuk dunë talon në pensionin, ajo është tjetër qështje, por nuk mund të largohen për ati vendi, edhe kanë nevoj për atë fëmin e tyre, atëherë, pra i ka thënë për parësi, për nga meri sallallahu alejhi wasallam, i ka thënë ktheu te prind e tu, edhe bëj ata të qeshin, si që ke bërë të qanjë. Që të më thonë se bëmirësia ndaj prindërve është vepër që me cilën nuk mund të krahasohet asgjë tjetër. Edhe prandaj shumë çështje ka mundësi njerëzit i kanë lënë për shkak të prindërve, edhe për këtë kanë fituar pozita shumë më të mira edhe më të larta. Për shembull, siç është si disa në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, dikush nuk ka mund të shprëngulet, siç është Uwais al-Qarni ose është edhe Ebu Muslim al-Hawalani, nëse nuk gaboj. Do thotë për shkak të prindërve nuk kanë shku të në Medinë te pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Mirë po, për këtë shkak do thotë kanë fituar pozitë shumë të lartë, edhe vlerë shumë të lartë që e ka përmend pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Do më thonë se bindja ndaj prindërve është obligim për të gjitha çështjet, përveç nëse urdhrojnë për mëkat. Përveç nëse urdhri i prindit ose dëshira e prindrit është që ta kundërshtosh urdhrin e Allahut ose ta shkelësh ndalesën e Allahut. Atëherë nuk ka bindje ndaj askujt në mëkat për Allahun, mëkat ndaj Allahut subhanehu ve teala. Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, innama at-ta'atu fil ma'ruf. Do thotë bindja është në punë të mira, vetëm në atë që është e mirë dhe është e lejuar, ka bindje ndaj krijesave. Përndryshe, ka thënë gjithashtu, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Do të thonë nuk ka bindje ndaj krijesës për ta kundërshtuar urdhrin e krijuesit subhanahu wa ta'ala. Do të thonë pa marrë parasysh kush është kjo krijesë. A është prindi, bashkëshorti, bashkëshortja, fëmia, vllai, hoxha, dietari, do të thonë qoftë se është ose kushdo qoftë, ose pushtetari, do të thonë qoftë urdhron diçka që është kundërshtim me urdhrat e Allahut ose ndalesat e tij, atëherë nuk ka bindje ndaj krijesës asnjëherë për ta kundërshtuar urdhrin e krijuesit subhanahu wa ta'ala. Edhe një hadith, do të thonë që është transmetuar këtu që ka përmend Imam Buhari. Po, për para se dalim të përmendim këto dobit, do më thënë nga kjo hadith, në një, dhe dhëtë vlera e prindrëve, edhe haku borgji, do më thënë për kujdesin dhe e prindrëve, ka përparësi para obligimeve kolektive, fard kifaj. Do më thënë, obligim kolektiv, qka është? Dhëtë një obligim që është mbi të gjithë muslimantë. Por atë obligim nëse e kryen një pjesë, u hiqet mëkati pjesës tjetër. Nëse e kryen një pjesë që mjafton, domethënë e kryen atë obligim, atëherë tjerët nuk kanë mëkat. Por nëse nuk e kryen asnjë, atëherë secili prej tyre në vete ka mëkat. Këto obligim, domethënë që është fard kifai ose wajib alel kifaje, domethënë quhet fard derisa të plotësohet. Pastaj nëse plotësohet, për tjerë të bëhet nafile, dhe më thënë është vullnetare. Dhe kjo nafile, kjo vepër vullnetare, është me vlefshme se nafile tjera. Dhe më thënë, përse më lufta, këtu, pasi këtu përmendet hijreti, mirë po është edhe në transmitimin tjetër përmendet në gjendjet luftës. Dhe më thënë, ka shku për luft a njeri. Lufta është obligim, dhe më thënë, kur përse më ka urdhru për nga meri, sallallahu anasem këtë rast, dhe është bërë obligim kifai, dhe më thënë obligim kolektiv. Pasi është plëcu numri që janë kërku, për tjertë është vullnetare, dhe më thënë është obligim kolektiv që është prej veprave më të mira, dhe më thënë më mirë se sa përshëndë me thonë njeriu që tani unë do të hinit i kaf. Pra kjo është nafile, kjo nafile, jo, obligimi kolektiv është më parsor. Mirë po më parsorë se kjo, është obligimi individual, fard ajni. Ajo që është individualist obligim, ka përparësi para obligimit kolektiv. Dhe bamirësia ndaj prindërve është fard ajn,
Do më thënë obligim individual për se cilin fmi, për se cilin e vlad, do më thënë të ati prindi, është obligim. Nuk mundet me thonë se kam dy vlezër tjerë që merën, unë nuk e kam obligim dhe me këtë jemë bëmirës ndaj prindit, kjo nuk është e vërtet, do thotë se cili e ka obligim. Edhe në këtë rast, prapë nga meri sallallahu aleyhi wa sallem, i ka dhënë përparësi hakut të prindërve për para atyre që janë fardh kifai. Pra ndaj, nëse është për një çështje që është fardh kifai, nuk guxon njeriu ta bëj pa lejen e prindit. Anëse është fardh ain, atëherë, siç thamë më herët, nuk ka bindje ndaj krijesës për kundërshtim të urdhrave të krijuesit. Nga ky hadith kuptohet obligimi për kthim prej gabimit, do të thonë për ta korrigju gabimin. Thotë nëse njeriu ka bërë gabim, e ka obligim të kthehet, edhe i pranohet, do të thonë nëse kthehet dhe e korrigjon. Pra këtu i ka thonë ktheu edhe bëj qeshin. Gjithashtu në këtë hadith vërehet mëshira dhe butësia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kujdesi i tij për umetin e tij. Do më thënë që për se cilin individ të umetit është kujdesur dhe ka urdhru djalin dhe thëtë kthehet e prindit e tij të dobët dhe i ka dhënë përparësi kësaj më shumë se sa të shoqërohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe prandaj prej kësaj kanë përmend dietarë si rregull se dobia e përgjithshme ka përparësi për para dobisë personale. Dhe tani dobia personale e atij djalit edhe dobia e përgjithshme. Në këtë rast e prindërve, do thotë, ka përparësi më shumë se sa dobia personale. Në hadithin tjetër, ka thënë Imam Bukhari, rahimahullah, haddathana Abdurrahman ibn Abi Shejba, Abdurrahman ibn Shejba, thotë, قال أخبرني ابن أبي الفديك قال حدثني موسى عن أبي حازم أن أبا مرة مولى أم هاني بنت أبي طالب أخبره أنه ركب مع أبي هريرة رضي الله عنه ذات ما كت زنجير ترانسميتوات نغا ني بيرسون تشي كايمرين أبو مرة أو سكونين أبو مرة كي كاتشين مولى دومثان kemi përmend Meula, do thot, robi i liruar, i Ummu Hani, bintu e Bitalib. Do më thënë, halla e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ummu Hani, e bia, më falni, jo. Do më thënë, e bia e Butalibit, jo Abdul Mutalibin. Do më thënë, e bia e Butalibit, që i bie motra e Aliut radiallahu anhu. Ka pas një rob që e ka liru. Ky robi thot, se ka qenë, në udhtim me, ose ka hip, dhe më thënë, të njëjtën kafsh me Ebu Hurejrën, radiallahu anhu. Dhe ka shku të, thot, të toka Ebu Hurejrës në Aqiq, ila ardhihi bil Aqiq, fa idha dekhala ardhahu, sahabi a'la sautihi. Kur ka hinë tokën e ti, dhe me kënë oborin e ti, me ka pas një kopsht, dhe aty e ka pas shpinë, aja dhe nana ti, nana Ebu Hurejrës. Dhe kur kanë hitë ai kopshti, të toka e vet, ka thirr Ebu Hurejra me zërin më të lartë, Aleikis selamu wa rahmetullahi wa barakatuhu ja ummeta. Ka thënë, pra selami ka dhënë nanës të ti, pra me ty qoftë paqja dhe mëshira Allahut dhe bereqetet Allahut, bekimet Allahut qofshin me ty, oj nana ime. Dhe kjo thirrje në gjuhën arabe ummeta, do thëtë si thirje për gdhelse, si me thënë nëna ime e dashur. Dhe ajo jësë përgjigjur, i ka thënë, wa alejke selamu wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pra, ja ka këthy selamin. Ka thënë, Ebu Hurejra, rahime killahu, rabbejteni sa ghiran. Dhe më thënë, Allahu të më shiroft, ti kujdese për mua kur isha i vogël. Fetekul, dhe ajo jësë përgjigjur, ja buneje, wa ente fe gjezak Allahu khajran, wa radhije anke, kema berartani kebiran. Edhe ty, Allahu të shpërbleft me të mira, dhe qofti knaqur me ty, si të sillesh mirë me mua pasi e rritur. Dhe thëtë, fëmija, kuptohet se, ka, kur është i vogël, ka nevoj për prindeve. Për ndryshe, dhe më thënë, nëse nuk e ka prindin, nëse se ka askënd për të kujdesur, fëmija shkatrohet. Dhe thëtë, fëmija nuk ka mundësi
nevojat e ti ti plotsoj, as ushqimin e ti, as kujdesin e ti, veshjen ose ngrohjen e kështu me radh, as nuk i di të mirat që ti zgjedh, as nuk i di të këqijat që të ruhet prej dëmeve, prej rreziqeve. Pra nevoja është e plot, komplet, dhe më thënë, për printë e ti. Edhe çdo gjë që, prandaj nëse mbetet gjallë fëmia, e gjitha kjo është merite prindrëve të ti. Edhe kjo është kuptimi e buhurejrës, radiallahu anhu, që e ka marrë, dhe thotë, nga libri Allahut dhe nga goja për nga mirit sallallahu aleyhi wasallam, ka thonë Allahu, wa kur rabbir hamhuma kema rabbejani sagira, pra thuaj, o zotim, më shiroj ata dy, si që janë kujdesur për mua kur isha i vogël. Edhe kjo është, shikoni, kjo është urdhër në librin e Allahut. Jemi të urdhërum të lutemi për brimët tanë në këtë mënyrë. O Allah, më shiroj ata, si janë kujdesur ata për mua kur isha unë i vogël. Edhe nuk bën ta neglizojmë këtë lutje. Dhe gjatë jetës së tyre dhe pas vdekjes së tyre, do të thonë duhet të lutemi për prindët tanë, Allahu i mëshiroft, i udhëzoft, i forcoft, i falt. Dhe na kënaq neve me jetëgjatësinë e tyre. Ka thonë pra Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, i ka thonë Allahu të mëshiroft vaj nana ime, siç je kujdesur për mua kur kam qenë i vogël. Edhe nana, gjithashtu që ka qenë bamirëse, edhe që e ka kuptu fejnë Allahut, dhe ka qenë e menqur, edhe ja ka këthy të mirën me të mirë, edhe ja ka njoft të mirën. Dhe më thënë edhe kjo, një kosisht duhet jetë këshilë edhe për prindrit, se mos bëhen të randë për fmit e tyre, dhe mos bëhen shkak që fmit e tyre t'i bëjnë më katë Allahut, së fanë të ala ndaj tyre. Pas i ka shumë prind, që shkak për sjelljen e keqe të fëmijëve të tyre janë vetë ata. Edhe bën shkak, do të thonë që fëmijët e tyre të ngarkohen me mëkate dhe për këtë duhet shumë kujdes me pas prindi, ta di se sjellja e keqe e fëmis është prej punëve më të dëmshme për fëmin. Pra siç kujdeset prindi, do të thonë te ushqimi, te gjumi, te veshmbathja, dhe të përpara se dalë fëmia prej shtëpisë, ndoshta nana 100 herë thotë a e veshë këta, vishë këta, merë këta, se ftoft e kështu. Kurse për çështjen e namazit, për shembull, për çështjen e punëve të rëndësishme, domethënë nuk kujdesen. Edhe prej kujdesit të prindërve është gjithashtu që mos të shkaktojnë të t'ia vështirësojnë fëmijëve të tyre bamirësinë ndaj prindërve. Sepse kjo është shumë e dëmshme për fëmijët e tyre. Edhe t'jenë të kënaqur me pak bamirësi, edhe t'jenë ndihmës, dhe më thënë, për fëmijët e tyre, edhe t'jenë falenderues, ta falenderojnë Allahun nëse ju ka dhënë fëmijë të hajrit, edhe gjithashtu ta shprehin falenderimin edhe ndaj fëmijëve të tyre, që ta lehtësojnë bamirësinë e tyre. Pra siç ka bërë kjo nën, pastaj lutja e prindit për fëmijën është prej lutjeve më të mira edhe më të pranueshme, edhe prindi gjithmonë duhet lutet për atë që është më e mira për fëmijën e tij, për jetën e dunjas dhe të ahiretit, duke e kuptuar rëndësinë e përmirësimit në fe të fëmis. Edhe kjo i ka thënë o birim, ja buneje, edhe kjo është thirrje për gdhelse, në gjuhën arabe. Ka thënë edhe ty Allahu ta shpërbleft me të mira dhe qofti kënaqur me ty. Allahu qofti kënaqur me ty, si, që sillesh mirë me mua pasi e rritur. Dhe më thënë, kuptohet se kur të rritet fëmija, atëherë kërkohet sjellja më mirë, se kur është fëmija i vogël, dhe thëtë është mrekulli edhe është për i dhuntive të Allahut, edhe që shkakton edhe qetësimin e prindit, nëse kthehet në shtëpi, edhe i vrapojnë ato fëmijët e vegjël, edhe përqafojnë edhe puthin, edhe i thojnë fjalët më të bukura. Mirë po, kur të rritet fëmija, atëherë kërkohet bamirësia. Dhe më thënë, kjo gjithashtu është këshilë për se cilin. Pra, kur rritet, aty kërkohet bamirësia. Edhe kjo është kuptimi i kësaj gruaje të madhe. Allahu qofti kënaqur me të. Ka thënë, Allahu të shpërblet dhe qofti kënaqur me ty, siç je sjellë mirë me mua pasi e rritur. Njeriu duhet gjatë gjithë jetës, dhe më thënë, ta plotsoj bamirësinë dhe veprat e mira, si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, pra adhuroj Allahun, Zotin tënd,
derisa të vi vdekja. Dhe prej adhurimeve më të mira, është bamirësia ndaj prindërve, sepse Allahu e ka përmend bamirësin ndaj prindërve me ibadetin më madhështor, që është teuhidi, puna më e madhe, vepra më e vlefshme, ibadeti më madhështor, është veçimi Allahut me adhurim, që mos adhurohet askush përveç atij subhanahu wa ta'ala. Ka thënë Allahu, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, do të thonë adhuroni Allahun dhe mos i bani shirk atij asgjë, wa bil walidaini ihsana, dhe me prindrit sillni mirë. Do të thonë e ka përmend më një herë pas tauhidit. Këto janë disa hadithe, kurse hadithet e radhës janë temën tjetër, që është uququl walidain, do të thonë e kundërta e bamirësisë, sjellja e keqe ndaj prindërve. Allahu na ruajt prej çdo të keqeje. Dhe tema që kanë bënë me këtë në takimin e radhës, dhe përpara përfundimit këtu ti përmendim edhe disa dobi, do të thonë nga ky hadith, nga ose nga ky veprim i Ebu Hurajres. Do të thonë këtu përmendet selami prej larg. Do thotë edhe kjo është e ligjshme. Nuk është të thënë patjetër vetëm kur të afrohet. Do të thënë i ka thënë nga larg që dëgjohet, do thotë edhe të jetë këshill, sjellja e mirë ndaj prindit. I ka thënë selam prej larg. Edhe në këtë hadith kuptohet se lejohet ngritja e zërit për dobi. Ndonjëherë, do të thënë, pësoj që se cili ka përjetuar rastet atila, që mjafton me zët vogël, do të thënë, me folë dy veta, mirë po kur është dobija e madhe, atëherë preferohet që të ngrihet zërit të përfitojnë të gjithë. Dhe në këtë hadith shihet njohja e të mirës, ose pranimi, do të thënë, për të mirën e dikujt. Dhe gjithashtu shpagimi, ose kthimi i të mirës me të mirë, mukefe, edhe lëvdatat e nanës për fëmijën e vet, edhe kjo ndikon edhe në edukat. Ka përmend Imam Ibn al-Qayyim një fjalë, inshallah e gjejmë, do të e përkthejmë, për mënyrën e edukimit të fëmijës. Edhe një prej atyre ka thënë që kur fëmia bën diçka të mirë dhe të qelluar, duhet të lëvdohet për kurajim, dhe më thënë, për t'i dhënë kurajo, edhe për t'a përforcu në veprat mira, që t'a kuptoj se atë që e ka bërë është e mirë. Ma dje edhe është mirë me lëvdu edhe për para të tjerve, kur t'jetë ndë një vend, dhe më thënë me apërmenë se djali ka bërë kështu, që t'jetë përforcim në të mirën. Dhe nëse bën një të keqë, ti tregohet se ka bërë keqë, edhe ti sqarohet se ajo vepër është e keqe, edhe dëmshme, për shembull, por jo të postrohet, edhe të qortohet, nuk bën të shtohet qortimi, ka thonë, sepse dikur atëherë fëmia mësohet me qortim, edhe nuk i bëhet vonë nëse e qortojnë. Prandaj duhet sa më pak, edhe në mënyrën më të butë, më të qartë për fëmin. E kjo është, dhe më thënë, nëna e Buhurejrës, pa dyshim se ka eduku një burrë të madh, edhe kështu, edukata e saj ka qenë e vazhdueshme, edhe pasi është rritë, dhe thëtë, ja ka këthy të mirën me të mirë, edhe nana, edhe ka lëvdu për këtë bamirësi, edhe këto janë përfitime, dhe më thënë, nga edukata e selefit që duhet t'i kemi parasysh, e lusim Allahun që të na japë sukses për çdo të mirë dhe çdo gjë që e kënaqë atë, dhe që ishton shpërblimet tona. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana an ilhamdulillahi rabbil alamin. Ta'allam ala al-ulama, hatta ta'rif al-islam sahihan.